E më këthemi në studio, apo edhe flasim për një temë interesante, Delfin, që e përmendëm pak edhe në hyrje të programit. Është fjala për konferencën përmbyllëse të javës së gruas, do të flasim edhe për mbrojtjen e demokracisë, gjithë përfshirja ka rëndësi, është pra dita e demokracisë, Nita Vicuri, menaxhere e programit në NDI është në Safire në studio. Mirëmëngjes, më sërbe. Mirëmëngjes, më sërbe, Gjejmë. Mirëmëngjes, Nita, faleminderit shumë që erdhe dhe flasim për javën e gruas, një ngjarje që përcjellim ne vazhdueshëm këtu në programin e mëngjesit dhe tash e sa vjen gjithmonë. E kemi përcjellë dhe kemi pa punën që po bëhet atje një fund që sigurisht bëhet shumë e mirë për pavi po mande edhe çat kohës që ndodh. Ka shumë gjallëri apo jo, ka shumë aktivitete për brenda, po është një ngjarje vjetore apo jo, edhe është mbar kombëtare, ta kemi parasysh edhe këtë aspekt. Patjetër. Po, në fakt po duket se çdo vit edhe gjitha aktivitetet se cilat organizohen në mbrellën e javës së gruas, partner kryesore kemi Radio Televizionin e Kosovës. Nuk fillojmë asnjëherë programin ose konferencën organizimin e saj parë dhe me diskutuar dhe me juve, siç e tha edhe ti Agron, Java Gruas është një konferencë barë komtore. Në vitin 2012, kërë kemi organizu, kemi fillu me Java në Gruas, për kresë si shtët edhe titulli, që kanë qenë aktivitetet që në organizu vetëm për një Java. Mirë për me kalimin e kohës, në 2020, në kemi pa të rëndësishme dhe në vojen që aktivitetet e Java së Gruas me ushtrin gjatë gjithë vitit. Që të thët, edhe këtë vetë kemi fillu në mars në një konferencë dy ditore, e cila është organizu në nëmbrelën e apo nën kujdesin e zyrës së presidentës së Kosovës, ma ndje kemi dalë në organizimin të debateve mbi politika, atësaj për këtë aspektit temës të përgjithshme, kur kemi qenë në 5 komunat të Kosovës, edhe ato kanë qenë të organizuara nën kujdesin e kryetarve të komunave. Pra kemi qenë në Prishtinë, në Pejë, në Gjilan, në Mitrovicën e Jugut dhe në Prizren. Dhe në ideja ka qenë që me dalje dhe për te Prishtinës. Shumë mirë që kemi dalë për Prishtinës, sepse shumicën e rasteve kemi aktivitetet e koncentruar me gjithmonë veç në Prishtinë. Pikrisht, ajo ka qenë qëllimi. Tash ai vjen që atje s'ka nevojë për demokracia. Është vlerësimi drejt pastaj e një gjendjes reale. Reale, e vërtetë. Pikrisht, është e vërtetë, dhe neve po besoj edhe në zgjedhjet e fundit e kemi pa që përkundër që kemi arrit një rezultat të mirë në zgjedhjet parlamentare, mirë për në zgjedhjet lokale, dhe më të naja reflektimi i përfacimit të grave në pozita vendimarsi nuk ka qenë i njëjtë edhe në zgjedhjet lokale, dhe më të për këtë arsye dhe kemi vendosur që me dalë dhe me punu më shumë në nivelin lokal. Për me përmbyllë gjithë aktivitetin e javës gruas për vitin 2022, sot dhe kemi konferencën përmbyllëse të javës së gruas, e cila tash po organizohet nën kujdesin e kryetarit të kuvendit, zotrit Glau Konjufsa. Do thot, jemi mundu që dhe në këtë 10 vjetor një javës së gruas me i përfshi të gjitha institucionet, që me pas një pjesë të organizimit dhe të mbajtjes apo të vënjës së premtimeve për çështjen e gjithë përfshirjes dhe politikave gjithë përfshirëse. Sot është koincidon që është edhe dita ndërkombëtare e demokracisë, tema e përgjithshme javës së gruas është në mbrojtje të demokracisë gjithë përfshirja ka rëndësi, ndërsa tema e ditës ndërkombëtare të demokracisë ka të bëjë me lirinë e shtypit për demokracinë. Dhe më thënë është një temë që duhemi me diskutu dhe do të diskutohet sot. Për me diskutu lidur me këtë temë, kemi me pasë një kyqe virtuale, për shkak të situatës ku jemi, një kyqe virtuale nga kongresistja Dina Tajtës, e cila ka qenë dhe ka vizitu Kosovën dhe është pjesë një komisioni në kongresin Amerikan që ka një partneritet me kuvendin e Kosovës dhe parlamentën të ndryshme në rajon dhe gjithë botën, e cila dojë adresuhet pjesë marsve sot. Gjithashtu kemi edhe një eurodeputet, i cili është kryetari komisioni për të drejtë për barazi gjinore, i cili dojë drejtohet gjithashtu pjesë marsve në këtë dit, është Robert Bideron, i cili është deputet nga Polonia, për që është përfaqësues të thot në Parlamentin Europian. Pasaj do vazhdojmë me një diskutim të hapur me kryetarin Konjufsa, ideja ka qenë gjithmonë që të kemi pjesë marsit e jave së gruas që janë nga gjithë Kosova, që janë përfaqësues partive politike, që është një civile,
mediave të kenë mundësin dhe të bëjnë një diskutim me përfaqësuesit e vendit të tyre. Këtë rol sot do të merë dhe kryetari i kuvendit, zotri Kunjufsa, ku aty do të diskutohet për rolin që ka kuvendin në sigurimin dhe mbrojtjen e gjithë përfshirjes në politikë. Tu janë i sprej procesit të politikë përës një kuvend, mirë po dhe hapsirës që kuvendi i lënë gjithë edhe burave dhe grave, të rive dhe gjitha komuniteteve që jetojnë në Kosovë. Pastaj do vazhdoj me një panel diskutimi me deputat të kuvendit, për kundër që sot Kosoan, do t'ken edhe një panel angazhim shtes për të diskutuar për rëndësin e rishqishimit të legislacionin nga perspektiva gjinore. Është diçka që në Kosovë kemi fillu me diskutu bugjetimin e përgjatshëm gjinor, po jo në thellësisht edhe për gjithë procesin e politikë bërës nga aspekti i gjithë përfshirjes. Normalisht në hapjen e konferencës do të kemi edhe ambasadorin e Kanadës që është në Kosovë dhe në Kroaci, zotrin Alan Bowman, do të kemi edhe ushtruesin e detyrës misionit të USAID Karen Holgan, gjithashtu dhe ambasadore Nancy Sodër, për këtë cila është drejtore e zyres NDI në Kosovë. NDI në Kosovë, po. Në faktë, po, absolutisht shumë ngjeshur, po, unë kisha dashur të mundohar pak edhe në detajet e tjera, për shkak se e përmendët që në këtë edicion, në këtë vit, ju keni lëvizur edhe drejt komunave të tjera, ku jo shumë shpesh shkohet me ligjërata, jo shumë shpesh ato gra, edhe ata burra kanë rastin me i prek, me i përjetu këto që ndodhin, për shkak të zakonshëm në Prishtinë. Po, si më çan do, si është diskutimi, si e vreni mande ju ndryshimin, edhe në këtë aspekt mundemi me diskutu pak, sepse të pak të janë një 10 vjetë mrapa, apo jo që ju keni aktivitet, edhe vreni thjesht një ndryshim, apo një diskutim, një, nuk e di, debat aty edhe mande gjithë ka kthehet aty ku kemi qenë. Ka qenë shumë, faleminderit për pyetjen, ka qenë shumë e qëllimshme arsyeja pse ne kemi vendosur që debatin mbi politikat të organizojmë në nivelin lokal, sepse në këto debatet se cilat i organizojmë janë specifike për një politikë të caktume. Prandaj, kur kemi shku në komunat e Kosovës, debatet kanë qenë shumë të fokusume, sepse përmbajtësore të fokusume për shkak se qytetarët i din cilat janë hallet e veta në nivel komunale dhe si politika duhet me përgjigj drejt për drejt për komunën që ata përfaqësojnë. Që kemi vrejt është për shkak të platformës që ne e kemi dhe ka qenë pilotim në është tanë dalja në komuna, interesi ka qenë shumë i madhë që në fakt ne si NDI-s kemi mujt me u përgjish me njëherë. Në kemi pas që ka nevoj për diskutimet e tila, ka nevoj që qytetarët në komuna, sidomos kur flasin për aspektin e gjithë përfshirjes, të bisedojnë me përfaqësues të tyre në nivel lokal, por dhe ata që ndoqë me ndëgju direkt shqetësimet të tyre dhe me imbajt logaritëns përfaqësues që i kanë. Sa dalojnë? Ato shqecime, ato probleme që janë në... Janë shumë atë prekshme, përshka këtë njerë që tash ato balafaqohen direkt me problematikat edhe kërkojnë zgjidhje të menjëhershme. Pra ndaj dhe logaridhenja është të menjëhershme. Hajde përshamë përmena një shqecim të fundit që e keni dhe gjudikur në një prej komunave matë voglja. Kur flasim, do shta për aspektin ekonomik të përfshirës e grave në sistemin, do më thonë, të ekonomisë së vendit, është kërku që me pas politika specifike, regulore specifike, mbranda komunave të cilat kanë qenë të përfaqësuar, që me siguru pjesë marje në grave në pundhënje. Pra ndaj, dhe thot, kur ka qenë kryetari komunës aty, jo është kërku direkt ati dhe logaridhënja apo përgjigja ati është dashë me qenë direkte, edhe ndesër ma atësër do tjetë ai person do të kërkoj logaridhënje, sepse është mëj ofër tek përfaqësuesi që ata kanë. Nështë akështu specifike në për momentin së përmë kujtojtë, po ka qenë kjo njën atëj temave më kryesore të cilën e cila është diskutu. Pastaj kemi diskutu dhe për mjedisin, edhe që mbeturinat, mbledhja mbeturinave, që ka shkaktën edhe të shëndeti i
i qytetarve që janë aty. Pasa kemi diskutu për çështjen e qerdheve dhe mungesën e qerdheve. Ne kemi pas komuna si ajo Prizrenit, cila është komuna më e madhe, një ndër komunat më të mëdha që nuk ka pas një qerdhe publike. Në atë moment nëse nënat nuk kanë ku me i lanë fëmijët e tyre, domethënë automatikisht janë mungojnë në tregun e punës në shtetin e tyre. Do thotë politika të tilla të cilat janë diskutuar dhe kanë kërkuar edhe prej institucioneve qendrore, nga komisionet që kemi pas përfaqësues të kuvendit Kosovës, deputet kuvendit që janë në komisionet të caktuar varësisht prej politikave për me u përgjigj. Tashë po më kujtohet, njëna ka qenë edhe për HPV vaksin, vaksinën HPV që parandalon kancerin e mitrës. Në tonë me bu që grohat me pas mundësin, me pas këtë loj vaksine, cila nuk ekziston tek ne, edhe vetësimi për këtë loj vaksine nuk është i lartë. Për shembull, kryetarja komisionit për shëndetësi, Zotra Fatmire Kolçaku, ka qenë në një diskutim bashkë me disa një ekspertë të shëndetësisë, të cilat kanë diskutuar për një temë të tillë. Do të thotë janë tema politika specifike, të cilat automatikisht nëse realizohen ndikojnë në gjithë përfshirjen e gjithë qytetarëve të Kosovës në proceset politike. E thatë edhe më herët edhe vazhdueshëm e potencioni se nuk jeni të kënaqur me partitë politike. Përgjithsi, sa i përket gruas, sa i përket gjithmonë. Gjithë përfshirjes. Në aspektin të kënaqur, ndoshta nuk e kisha vënë, por nuk jemi aty ku duhemi me qenë, për shkak se në zgjedhjet të fundit parlamentare, në lëvizjeve të ndosje, në përqindjen të cilën ka dalë, një përqindje më e lartë që ndonjëherë një parti politike ka fituar zgjedhjet, arsyeja pse ka fituar ka qenë për shkak se votuesit ka pasur gra dhe tri. Edhe kemi automatikisht rezultati apo numri i grave të cilat në parlament i kemi sot në një pjesë madhe tyre nuk janë zgjedh me aplikimin e kuotës, për kundër që duhet me qenë kuota, por që të regon që qytetarët nëse gratë kanë mundësit me qenë pjesë e listave, atëherët qytetarët ka me i votu. Mirë po, kur kemi dalë në zgjedhjet lokale, kemi vrejt që gjitha partitë politike nuk ka qenë gjendje me u përgjigj për me pas një listë për te asaj 30% që kërkohet prej komisionit zgjedhor, me dalë për te asaj që mi ofru më shumë mundësi grave apo qytetarë me votu më shumë gra. Për këtë arsye, vande këthehemi tek çështja partive politike, sepse partit politike janë ato të cila duhet me siguru mekanizma që vande reflektojnë edhe në listat të cilat qytetarët si përfundim e kanë para vetës në ditën e zgjedhjeve. Prandaj partit politike duhet me investu më shumë me bë mekanizma të cilat janë të qëndrushëm edhe siguru që ndryshmëri në rritjen e pjesëmarjes së grave dhe në momenti kër ne të arim edhe barazin 50%. A kemi indikator matës njëta që thjesht e masim këtë punë dhe të regojmë të azëm ku kemi qenë, ku jemi, ku pëdojmë e shku, edhe a kemi mande edhe krasimi me vendet tjera, edhe a kemi një farë strategie, rrugës, e qa duhet bëjmë rrugës për të arritur dhe atje? A i kanë parasysh edhe këto, mande institucionet dhe partit politike? Si Kosovë kemi edhe strategjin për parazi gjinore, që agencioni për parazi gjinore e ka dhe punon strategji 4-vjeqare. Si NDI, nëse këthejmë në punën që e bojmë, pa tjetër që ne i vlerësojmë, kemi bëdhe një vlerësim gjinor në vitin 2020, kër i kemi pikresht të kemi vlerësu. Në fakt, ka qenë një hapsirë prej 2013 dhe në 2020 që ne nuk e kemi bë një vlerësim të tillë gjinor, po ka qenë për shkak të rrethonave të cilat kemi qenë, mirë po që ka kemi vlerësu është prej ati raportin. Në raportin e 2020 nuk është që ka pas në ndryshime të më dhasaj përket qëndrushmëris në arritjen e barazis, dhe më tonë në kryimin e mekanizmave apo tërheqen e gjitha barierave që gruat i kanë. Njona prej barierave më që ka dalë më shumë në pa në fakt në 2020, në përkundër 2013, është dhe dhuna ndaj grave në politikë, që më ndaj ndërlidhet edhe me çështjen e dezinformimit, edhe me gjuhën seksiste, misogjene që përdoret për gratë cilat janë në jetën publike. Si NDI do të thotë i masim, se bëjmë edhe vlerësimet edhe fokus grupet në teren, bëjmë edhe vlerësimet gjinore, si shtash ajnë në 2013, ajnë në 2020,
2020-ën. Si Kosovë, besoj që kemi shumë hapësirë për me u përmirësu, për shkak se institucionet tona nuk është që mbajnë të dhanona të qëndrushme të ndarjes së grave dhe të burrave për me shiqu, dhe më thënë edhe ku jemi tash dhe çka duhet me arrit. Planis prej Agjencionit për Statistika, gjitha ministrit, dhe më thënë gjitha institucionet nuk është që e ka një database apo të dhanat e cilat bandej vlerësojnë edhe përgjigjen me politika varësisë ku është. Diçka që si ndjajemi duke punu me institucionet tona që me fillu edhe me bën një gjatë të tjilë, po ajo pastaj është një gjë që duhet me bu më shumë se vetëm prej një organizatë ndërkombëtare, duhet një koordinim më i gjerë edhe institucioneve dhe organizatave tjera që punojnë në këtë drejtim. Patikisht gjithmonë kemi probleme statistikave, këto probleme së pikërisht është shumë vështirë pastaj marr në një përfundim se në cila është gjendja. Pikërisht, ama ndër reflekton edhe të procesi politik bërës, do të nëse neve synojmë që me pas një legjislacion i cili ka sensitivitet gjinor, duhet me pas edhe të dhënat që ku mbështeten për me undo. Një referencë ku me mbështet. Pikërisht. Po, Nita, shumë faleminderit që erdhe sot në studio. Edhe i ndove këto informacione me ne, sigurisht kemi me të pasur shumë herë në studio. Patjetër. Edhe përse me fol për të dhëna tjera, që janë shumë optimiste, shumë të mira. Patjetër. Faleminderit shumë për gjithë ata që dojnë me shiqu, mundeni me përcjell NDI Kosova në Facebook për aktivitetin sot. Faleminderit edhe një herë. Vetë studio po vazhdojmë të përshojmë një material tjetër. Kemi disa materiale që kanë të bëjnë me mbretreshen Elizabeth II, që thjesht ka vazhdueshëm materiale për jetën e saj, për kurreshtet e saj, për punën që ajo e ka bërë ndër vite tash, pasi kaluar disa ditë prej se ajo ndroi jetë. Pra, mbretresha Elizabeth II e mbajti maltën thellë në zemrën e saj, ku jetoi e sapo martuar dhe nën e re për 2 vjet atje. E vila tashmë është në duart e departamentit të trashëgimisë së Maltës, se cila i dha publiku të akses në këtë vend për të parë gjendjen aktuale dhe planet e ardhshme. Edhe është interesant, Delfin, se ajo i ka përshkruar në disa raste ato 2 vjet e jetës së saj atje si dy prej më të mirave që i ka pasur në jetë.